Jemi obligim ndaj prindëve, obligimin më të madh ndaj prindëve e kemi. Dhe? Edhe i lumi ai lumi që i këshyrë, edhe i lumi ai lumi që e shpërblen Zoti, mbasi që të të shkojnë ata në atë botë tjetër. Hiq pa shybe se shumë, shumë vena kom pa që ata që i kanë këshyrë prindën i kanë punë mas mirë. Sigurisht. Si me fmi, si me shpi, si me pasuni, si me tana të mirat e Zotit, jau ka sjellë Zoti, se ka pas të lirasti, ka pas që, që në quë pe shtrati ka 5-6 vjetë. Mua baba më ka derdh 5 vjetë, e ka pas shkurtu komën. Po? Dhe kush është kujdes për të? E ka u kujdes vllau edhe kunata edhe nipat, se qika s'ka pas veç djelë, veç shumë e kanë këshyrë mirë, shumë. Allahu i ka shpërblye tre djemë, po të tre fakultetin ja kanë krye, të atë mirat e Zotit i ka. Për të është kujdes djali edhe kunatat e. Edhe kunata, Allah djali ka vllau ka punu, po kunata e ka këshyrë.